Jemi në Itali dhe do të vizitojmë fshatin Civita. Fshat ky që e ka vetëm në rrugë këtë urë që po shohim prapa meje, edhe komplet fshati është i ndërtuar për mish këmbim. Gjatë dimrit në këtë fshat jetojnë 7 deri në 11 banorë, ndërsa gjatë verës janë 20 banorë. Për me kuptu ma shumë rreth këtij fshati, shkojmë rënda dhe e vizitojmë. Civita di Bagno Regio është një qytet i vjetër në periferi të komunës Bagno Regio në provincën e Viterbos në Italinë qendrore. Civita shtrihet 1 km në lindje të qytetit të Bagno Regio dhe rreth 120 km në veri të Romës. Qasja vetme për në këtë qytet është përmes një ure nga qyteti i afërt. Ura përgjithsisht është e kufizuar vetëm për këmbësorët, por për të përmbushur kërkesat e banorve dhe punëtorve, bashkia e Bagno Regjos lëshoi një deklaratë se këta persona mund të kalojnë urën me biçikletë ose me motor në orare të caktuara. Në Civita di Bagno Regjo jetojnë vetëm 16 banorë. Arsyeja e izolimit të këtij qyteti është erozioni progresiv i kodrës dhe i luginës së afërt, ndërkohë që themelet e qytetit janë të paqëndrueshme dhe vazhdojnë të dryhen. Ekziston rreziku që ky qytet i bukur e i vogël të zhduket. Kjo është arsyeja pse Civita njihet edhe si qyteti që po vdes. Civita di Bagno Regio u themelua nga etruskët më shumë se 2500 vjet më parë. Më herët, qyteti kishte 5 porta për të hyrë në të. Në ditën e sotme, Porta Santa Maria, e njohur po ashtu edhe si Porta Cava, është porta kryesore e qytetit. Në Civita është gjithashtu e mundur të hyshin nga Lugina përmes një tuneli të gdhendur në shkëmb. Në të kaluarën, shumë dhoma varësh dhe gjëra tjera ishin të dukshme, por me kalimin e shekujve u shkatruan nga lëvizjet tektonike dhe tërmetet e shumta si ai i vitit 280 para Krishtit. Kur Romakët arritën në vitin 265 para Krishtit, ata morën dhe kryen kullimin e ujrave të shiut dhe punimet e frenimit të përrenjve që filluan për herë të parë nga etruskët. Etruskët e bën Civitën, emri origjinali së cilës nuk dihet, një qytet të lulzuar, fal pozicionit strategjik të favorshëm për tregti dhe pal afërsisë me rrugët më të rëndësishme të kohës. Në Civita ka gjurmë të shumta të qytetërimit etrusk, veçanërisht në zonën e San Francesco Vecchio. Një nekropol i vogël etrusku gjet në shkëmbin e vendosur në zonën poshtë, Belvedere di San Francesco Vecchio. Shpella e Shën Bonaventurës, ku thuhet se Shën Francesku shëroi të voglin Giovanni Fidanza, i cili më vonë u bë Shën Bonaventure, është gjithashtu një varë etrusk. Civita ishte vendlindja e Shën Bonaventurës, i cili vdiq në vitin 1274. Vendodhja e shtëpisë së tij të fëmirisë ka kohë që ka rënë nga skaji i shkëmbit, që nga shekulli 16, Civita di Bagno Regio kishte filluar të rrëzohej pak nga pak. Në fund të shekullit të 17, peshkopi i qytetit dhe qeveria komunale u detyruan të zhvendoseshin në Bagno Regio për shkak të një tërmeti të madh që përshpejtoi rënjen e qytetit të vjetër. Në atë kohë, zona ishte pjesë e shteteve papale. Në shekullin e 19, vendodhja e Civita di Bagno Regio po kthehej në një ishull dhe ritmi i erozionit u shpejtua pasi shtresa e baltës poshtë gurit u arrit në zonën ku ndodhet ura e sotme. Bagno Regio vazhdon të jetoj si një vend i vogël por i begat, ndërsa Civita si pjesë e Bagno Regios vazhdon të jetoj si njëri ndër qytetet më të bukura të vjetra italiane, si vendi më i vjetër në atë rajon, i cili u bë i njohur në italisht edhe si La Città che Muore, qyteti që po vdesë.